Gjykata e posaçme. Deputetja e PD, Albana Vokshi, deklaron se gjykata e posaçme kundër korrupsionit ka dalë hapur kundër SPAK për atë që e cilëson vjedhje kolosale të ish-ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj. Sipas zyrtares demokrate, GKKO është për një mas më të rëndë sigurie bazuar në veprat penale të kryera nga ish-ministri. Sipas GKKO-s, ka dyshime bazuar në prova se Beqaj, përveç se ka shpërdoruar detyrën, ka falsifikuar vula, stampa dhe formular. Për këto, ai rrezikon deri në 7 vite burg. Riepaj dhe Rapaj kanë marrë masën e sigurisë arrest me burg, kurse shefi dhe miku i tyre Beqaj vetëm detyrim paraqitje dhe dorëzim pasaporte. Kjo përplasje me GKKO-n dhe SPAK dëshmon edhe një herë atë që Partia Demokratike ka theksuar me forcë prej muajsh tashmë. SPAK është kthyer në një aksesor politik të Edi Ramës. Sipas Vokshit, nuk është hera e parë që SPAK bën lojën e Ramës. Vini re provat. Shoku i kryeministrit Beqaj ledhatohet me masa sigurie kurse vartësi dhe bashkëpunëtorët e tij në krim bëhen koka turku. Nuk është hera e parë që SPAK bën lojën e Ramës, duke dënuar ata që lëshon kryeministri dhe favorizuar të korruptuarit e rrethit të tij të ngushtë.